Histori shumë të çuditshme tregon njëra nga drejtuesit e shtëpisë së fëmijëve në vendet islame. Një ditë më erdhi lajmërimi se janë gjetur dy fëmijë, njëri pranë një xhamie në Mekë, ndërsa tjetri në Xhide. U shtua shumë numri fëmijëve në shtëpinë e fëmijëve në Mekë, saqë nuk mund të pranonin më fëmijët. Në këtë periudhë u lehtësuan heshtjet në shtëpinë e fëmijëve në Xhide dhe na u mundësua që fëmijët e Mekës t'i kalojmë në Xhide. Punonjësit e shtëpisë fëmijëve në Xhide pan që fëmija i cili erdhi nga Meka kishte një ngjashmëri tepër të madhe me njërin nga fëmijët që ndodheshin në shtëpinë e fëmijëve aty në Xhide. I hapëm letrat, regjistrat e fëmijëve dhe pam se të dy fëmijët ishin gjetur në të njëjtën ditë dhe afërsisht në një diferencë kohë prej 2 orësh mes njëri tjetrit. Njëri prej fëmijëve kishte akoma kartën e numrit të tij të varur tek këmba. U kthyem tek spitali dhe pam numrin e tij. Gjetëm se ky fëmijë ishte binjak me një tjetër, ndërsa nëna e tyre ishte larguar nga spitali bashkë me burrin e saj. Morëm disa të dhëna nga dokumentet e tyre, si aktin e martesës, adresën e nënës, duke qenë se ajo nuk ishte saudiane. Kërkuam nga spitali që t'u bënin disa analiza fëmijëve, ku pam çudia ishte se të dy fëmijët e kishin të njëjtë me njëri tjetrin dhe përputheshin me njëri tjetrin. Bëm edhe analizën e ADN-s dhe pam se edhe ajo përputhej. Kërkuam nënën e tyre dhe gjetëm një vajzë e cila banonte me nënën e saj që ishte paralizuar dhe kjo vajzë ishte e vetmja e saj. Zbuluam se nënën e saj e kishte martuar atë me një burr nga vendi i saj që punonte në Mekë për shkak se nuk kishte kusht kujdesi për to. E pyeta vajzën, a nuk ke fëmijë? Pa, po, kam lindur dy binjak. E pyeta, ku janë ata? Tha, i mori babai i tyre që ti bënte synet dhe nuk i ktheu më. Tha, kam kërkuar burin tim, por nuk e kam gjetur. Ai e kam mbyll edhe telefonin. Zbuluam se babai i fëmijëve ishte larguar nga vendi. Pastaj e lajmëruam nënën se fëmijët ishin tek ne. Kur erdhi për t'i parë fëmijët, qante dhe bërtiste. Thoshte, fëmijët e mi, fëmijët e mi. U munduan të qetësonim. Nuk mundi të ulin karige. Ul për tokë. Kam dëshmitar Allahun se nuk mbeti njeri në atë me xhelis, vetëm se qau për të qarën e saj. Qudia ishte se fëmijët u ulin në prehrin e saj me qetësi dhe me ngrohtësi. Mbasi e mori veten e pyeta, Pashallahun, si e ke lutur Allahun që ti ka ruetur fëmijët e tu dhe ti ktheu ata ty? Pa, kur i mori ata baba i tyre për ti bërë sunet, pash, ju lë amanet tek Allahu, tek ai i cili nuk humbasin amanetet. Pasi u vonuan dhe burri im mbylli telefonin, mendova se ai bashkë me fëmijët është aratisur nga vendi ynë dhe i lutesha Allahut. O ti që e ke bashkuar nën në Musajt me dy djemë të saj, o bashku edhe mua me fëmijët e mi, qaja me të madhe duke ju lutur Allah. Nuk e dije se ky baba ishte kaq zullumqar, sa që t'i të fëmijët në përgjami në dy qytetet ndryshme. I thash, Allahu nuk t'ka kthyer duar bosh, i ka ruajtur atë, dhe t'ka qetësuar ty me ta. U larguar nëna 20 vjeçare me fëmijët e saj, duke mos e besuar atë që kishte ndodhur. Kush i mbështetet Allahut? Allahu nuk e kthen atë duar bosh. Kjo grua pa pushtet nuk arriti të ankohej. Tek politikanët nuk bëri asgjë. E vetmja gjë që bëri ishte lutja, qarja dhe namazi. Vetëm ju drejtua Allahut me zemër dhe një jetë sinqertë, me besim të fortë dhe me bindje të madhe tek Allah. E dëgjoja të mbreti i mbretërve dhe bëri që për të të lëvizin ushtarët e tij në tokë që t'ia kthenin asaj fëmijët e saj. O Zot, mos na bëj të mbështetemi tek dikush tjetër përveç Teje. Tek Ti mbështetemi, edhe tek Ti është kthimi ynë. Tek Zoti i lini amanet fëmijët tuaj të nderuar.